Është një personalitet që thojnë që nëse moshkulli i muan me ngjyrën e syve, çfarë ka pas femra në takimin e parë, ka pas gjoksin e vogël. Zemra, po mami. Po, çka po thot mami? Po leje këto të femra, ma pak, jepi rëndësi e fokusohu të moshkull. Ku je? Ku je se na ke hup prej mediave, na ke hup në Instagram, nuk je shumë aktive, je tërhek diçka, ku je? Koha e feminisë tonë ka qenë me lujt pa telefonata, pa SMS-a, ku mami u bëj ke ora 6-7, ku mami që ke deri në natë ke dreta, be tret derina, hajde në shpe, edhe na të lutem, mami që dhe 5 minuta, se ishim të rritëm shefta. Filloj lufta, na u izolum në shpe, për arsye që kishim edhe agjen në shpe, edhe me thonë ndoshta u sakrifikun këtë familja që me ndajt me to, që mos mu largu, edhe mos me mujt me vrejt ata, me qenë se ka qeni për ndjekun prej regjimit. Për ju sot, një recet shumë të lehtë, shumë të mirë, e cila shumë e përshtatet këtyre ditëve verore. Është sallata me makaronat e pjekura, nuk kam fjalë. Miq të dashur, një recet shumë e lehtë, shumë e mirë, mos e lëni pa e provu, e këto ditë të nxehta, ju bëhet mirë nga undrudi. Gjoja më e mirë kom pas kur gjysha mjak dimijat. Po? Dimijat 25 metra, edhe kullet. Ua! Aty kishë material çka dush, aty në kishë këtë komplet një pre. Një produkti jone që është vesh para 15 vjetëve lirësh mosh me vesh edhe tashte. Është klasik, është e bukur, i rren besnik e kohës. Cila prej deputeteve të Kosovës vishet më me stil dhe cila jo? Duam 2 emra.